Ai është kryeministri i 25 i shtetit shqiptar, i zgjedhur 3 herë për të qenë në kryet e ekzekutivit. Fakte dhe dëshmi mbi jetën e Fatos Nanos janë sill këtë herë nga njeriu i tij më i afërt, ish trupëroja Viktor Agolli. Ata kanë qenë aq shumë kohë bashkë sa Agolli njihet ndryshe, edhe si Tori i Nanos. Në një intervistë me gazetarin Elian Tanini, ai flet edhe për disa zakone të Nanos, një prej të cilëve shumë i rrezikshëm. Nano i jep të makinës së shërbimit vet, dhe për më tepër ndërronte këmishat e djersitura kur ishte në timon. Ja çfarë dëshmon ish trupëroja. Ka qenë një lider me të meta dhe të mirat e veta. Pinte. Pija e preferuar e Nanos ishte vera, pastaj gin tonic dhe shumë cigare. Nano pinte 3 paketa në ditë, Dunhill dhe Marlboro të kuqe. Bidoz edhe luante, jo me lekët e veta, e donte qefin, ama puna ishte punë. Edhe kur pinte ishte në gjendje të mirë, shante kur acaroheshe, por i zjaste vetëm 5 minuta. Një herë nuk u përgjigj një ministër në telefon, dhe ne trupërojat shkuam e morëm ashtu si qishte, me tuta. Ishte nga ata njerëz që e niste në 8 të mëngjesit dhe mbyllte në orën 4 të mëngjesit tjetër. I ndëronte këmishat në makinë kur i bëheshin pisë. Madje duke ndërruar këmishat, i jepte edhe makinës. I jepte vetë makinës sepse thoshte që e kishte si shplodhje truri.